pak nga kjo pritje jashtë zakonshme që pash sot. Dhe gjithë Shqipërisë do ta ndezin dritën e shpresës. Do ta ndezin nën shembullin e Musin e Kokalarit. Dhe unë ju siguroj që jo vetëm që do ta restaurojmë këtë monument i cili përfaqëson fuqinë e gruas dhe kur është nga gjitha dhe kur është nga gjitha nga e keqja, nga krimi, nga drama, por do ta bëjmë atë një pjesë të paevitueshme të itinerarit turistik Gjirokastrës, sepse Gjirokastra është një nga pasuritë pakta të cilat pikrisht e jashtëzakonshme dhe ne duhet patjetër ta bëjmë me të vërtetë pjesë të itinerarit turistik. Po kjo s'bëhet me fjalë, kjo bëhet me investime, kjo bëhet me vepra.